Kush fitoi e kush humbi, nuk jemi përçarë, jemi të ndarë. Gjithnjë bazohem në numër. Ata që e ndjekin shkollën e Tim Shkupit, e dinë se Kurani si libër i ka 114 sure. 114 sure, sa janë 114.000 vota puro, puro shqiptare të xhemo, xhematit të Tim Shkupit në Republikën Veriore të Maqedonisë. Feja e shqiptarit është shqiptaria dhe unë jam xhemati i imamit, imamit shqiptar. Dhe surja e fundit e Kuranit është nas njerëz. Zot, kërkojmë ne të zurretit ilir, të miletit Skenderbeg strehimin, te Zoti i njerëzve, sunduesi i njerëzve. Dhe ilahi i njerëzve, prej sherrit që është ves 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 vetvetja që depërton në qosat e njerëzve. Paraqitjen e plotë të imamit të shqiptarëve Tim Shkupi mund ta ndiqni te kanali Zani Shqip i Kuranit.